Rama akuzatash pra Metës nga kuvendi po mbron kriminalët nga anti-KÇK-ja. Reforma në drejtësi po sulmohet nga ata që nuk duan integrimin. Panik dhe kaos në gjimnazin e Fierit ku helmuan 60 nxënës e mësues, policia procedon 2 gjimnazistë edhe një vajzë tjetër në spital. Henri Çili mohon akuzat nuk ndërhyra tek gjyqtarët, por pranon se negociojnë në emër të kompanisë së lobimit. Votuesi do të kërkojë dëm shpërblim. Bashkimi Evropian ndihma Greqisë për refugjatët në kufirin me Turqinë, 700 milion euro për fortifikimin e kufive. Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të orës 16 në Radio Televizionin Ora. Kryeministri Edi Rama shpërtheu në akuzatash pra ndaj kreut të shtetit Ilir Meta në më shumë se gjysmore fjalë në seancën parlamentare. Duke folur për paketën anti-KÇK, Rama tha se për mesaj po lufton ata që ai quajti horrat me kostum. Nga ana tjetër, opozita parlamentare ka akuzuar se kjo nis më show dhe se asnjë peshk i madh deri më tani nuk ka rënë në rrjet. Demonët. Në 30 minutat e para të fjalës së tij, kryeministri Edi Rama nga foltorja e parlamentit shpërtheu në akuza ndaj të gjithë atyre që shqetësohen për cënimin e të drejtave të njeriut nga ligji special anti-KÇK. Nga mediat tek i ashtu quajturi president i Republikës, nga opozitat deri tek avokati i popullit, për të qarë hallin të shkretëve që kanë vrarë, që kanë përdhunuar, që kanë trafikuar çfarë kanë mundur, që kanë grabitur pronat. Nga këto reagime më zhgënjyese Edi Rama ka mbetur nga ish aleati i tij, sot në detyrën e presidentit. Ilir Meta ka të gjitha arsyet që sot jetoj si një moment ose kur, sepse sot via ndarse mes shkuarës dhe të ardhmes po bëhet gjithmonë e pa fshishme me gomën e pazareve politike kur vjen puna tek drejtësia. Madje kryeministri u shpreh shqetësuar dhe për flamurin amerikan në manifestimin e 2 marsit. Që udhëheqin revolucionet imagjinare, që puthin flamurin, që tundin flamurin e tjetrit pa leje. Ndërsa nga ana tjetër, për Partinë Demokratike shpreu keqardhje, duke treguar Lulzim Bashës se alternativa më e mirë për të është Edi Rama. Ai është thjesht kur rafsha mos u vrafsha. Kur bie në duar të mira siç ra tek unë, i vin të mira që ai pastaj nuk i kupton se i shkojnë ata dhe i thonë të morin qafë. Akti normativ anti-KÇK shefi i qeverisë e mbrojti jo vetëm me tonet e larta, por dhe me gjuhën e trupit. U foquet. Gjithë ata që sot përfaqësojnë këtë lloj fronti të larmishëm. Ironit dhe batutat e tij me deputetët e opozitës së re sërish i lidhi me figurën e Ilir Metës. Mos më fol për dashurinë, se je këtu shëmbëltyra më kuptiplot e një dashurie të kaluar në xhelozi dhe një xhelozie të kaluar në urrëtie. Dhe në fund të fjalës i bëri thirrje shqiptarëve të deklarojnë pasuritë e tyre para se OFL-ja t'u mësyj për sekuestrimin e aseteve. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte këtë të njëjtën në qytetin e Shkodrës, nga ku i dha përgjigje pyetjes çfarë do të ndodhë pas 2 marsit. Lulzim Basha i ka dhënë një përgjigje të shkurtër interesit të medias se çfarë do të ndodhë pas manifestimit të 2 marsit dhe aksionit që ka ndërmarrë presidenti. Ai nuk tha se do të jetë në krah të presidentit në protestat e ardhshme të paralajmëruara, por ishte i prerë kur tha se do të përdor çdo mjet për largimin e Edi Ramës. Porja e tiranisë dhe fitoria e demokracisë është objektivi i Partisë Demokratike dhe për këtë do bëjmë gjithçka, bashkë me Shkodrën dhe gjithë shqiptarët, me të gjitha format dhe mënyrat demokratike. Ju përshëndes. Basha ishte në Shkodër në kuadër të turit, po të dëgjoj, ndërsa mblodhi në një takim kryesinë e Partisë Demokratike në qytet. Burime nga Selia Blu thanë se aty pati diskutime për rrugë që do të ndiqen nga opozita e bashkuar në përballjet kundër qeverisë, ku synim mbetet largimi i saj dhe mbajtja e zgjedhjeve të parakohshme. Ministri i Jashtëm Gent Caka shpreh optimist sa i përket hapjes së negociatave të integrimit, madje ai theksoi se forma e re e negocimit me vendet skeptike ka krijuar edhe më shumë siguri. Procesi i integrimit evropian të Shqipërisë ka qenë fokusi i takimit të ministrit të jashtëm në detyrë Gent Cakaj me homologët e tij të Polonisë, Letonisë, Lituanisë,
si dhe nën sekretarin e shtetit për çështjet europiane në Ministrinë e Jashtme të Estonisë. Caka e cilësoi formën e re të negocimit si një siguri të vendeve anëtare në përgjithësi dhe atyre skeptike në veçanti. Forma e re e negocimit tashmë i siguron vendet anëtare në përgjithësi e vendet skeptike në veçanti se përparimi në rrugën e anëtarësimit në Bashkimin Evropian do të kushtohet drejt për drejt nga përparimi i prekshëm, reformat e thella dhe zhvillimi i qëndrueshëm. Kryediplomati bëri me dije se Komisioni Evropian ka rekomanduar edhe një herë çeljen e menjëhershme të bisedimeve. Për më shumë duhet veçanërisht nënvizuar fakti se pothuajse menjëherë pas publikimit të metodologjisë së re, Komisioni Evropian edhe një herë ka rekomanduar çeljen e menjëhershme të bisedimeve për anëtarësim me Bashkimin Evropian për Shqipërinë, duke u bazuar gjithherë në meritat madhore të Shqipërisë. Sipas ministrit, qeveria shqiptare është angazhuar plotësisht për të përkthyer vlerësimin teknik të komisionit në vullnet politik të Këshillit nëpërmjet një pune të strukturuar e intensive. Nxënësit e shkollës Janaj Kilica në Fier u kthyen të njëjtën bashkë me prindrit të pasigurt pas helmimit të 58 bashkëmoshatarëve dhe 2 mësuesve të mërkurën, por sërish një vajzë u ndje keq dhe u transportuar për në spital. Për ngjarjen, policia ka proceduar penalisht 2 nxënës. Nxënësit e gjimnazit Janaj Kilica u rikthyen në shkollë të shoqëruar nga prindrit me frikën e helmimit me gaz të mërkurën. U tremën fëmijët, shoqërova vajzën sot. Ju vetë keni frikë? Tani frika është për gjithë. Por normaliteti në shkollë zgjati pak. Një nxënëse u ndje keq në klasë dhe u dërgua me urgjencë për në spital. Ambulancat në derën e shkollës për të tretën herë në 10 ditë krijuan panik mes prindërve, që deri në atë moment qëndronin pas kangjellave. Mungesa e informacionit nga shkolla për helmimin e një dite më parë dhe rasti i vajzës i bëri të shpërthejë në akuza ndaj drejtuesve. I bie autoriteti shkollës, po kjo shkollë ka marrë fund që nga drejtoria. Dhe përderisa nuk i japi shpjegim prindërve. Ata tentuan të futeshin në klasa pasi pretendonin se fëmijët i kishin informuar se kishin probleme, por nuk u lejuan nga efektivët e policisë dhe mësuesit, që u thanë se nuk kishte asnjë problem në shkollë. Ndërsa drejtoria e drejtorisë arsimore rajonale Yllka Beci, ndoshta për të tërhequr vëmendjen dhe për të qetësuar prindrit e tjerë, tha se vajza që u dërgua në spital ishte shtatzën. Me kamera do ta them. Vajza që iku tani shtatzën? Por mësuesit, nxënësit dhe familjarët e vajzës jashtë kamerave mohuan këtë deklaratë. Vajza qëndroi për rreth 1 orë në spitalin e Fierit, nga ku më pas është larguar për në banesë, ndërsa rasti mësohet se është trajtuar si stres post-traumatik. Policia e Fierit ndërkohë bëri të ditur se ka proceduar penalisht 2 nxënës 15 vjeçar të shkollës Janaj Kilica, si autor të hedhjes së sprajt me lëndë gazi brenda gjimnazit, çka shkaktoi helmimin e 60 personave. Botuesi dhe ish gazetari Henry Qili ka sqaruar pozicionin e tij në lidhje me 5 akuzat që ka ngritur prokuroria ndaj tij, duke i cilësuar ato si keq kuptim. Sipërmarrësi ka pretenduar se lobimi mediatik dhe juridik që ai ka marrë përsipër është i ligjshëm në cilësinë e përfaqësuesit të studios ligjore. Qili tha se arrestimi i tij ka qenë i tepruar pasi nuk kishte rrezikshmëri për largim ose prishje të provave. Por herë të parë pas arrestimit javën e kaluar, botuesi Henry Qili sqaroi publikisht se akuzat e ngritura ndaj tij nga prokuroria nuk qëndrojnë. Shoqërimi në polici e konsideroi të jashtëligjshëm, ndërsa pretendimet e prokurorisë thotë se kanë të bëjnë me aktivitetin e tij të ligjshëm si aksioneri një studioje ligjore. Mosthidhja normale në organet e drejtësisë, por ndalimi dhe pastaj arrestimi, ishte krejtësisht i pajustifikuar në rrethanat kur një person ndalohet ose arrestohet, pastaj njihet me akuzën. Unë jam i përfshirë në çështjen për të cilën dyshohem se kam shkelur ligjur, as pak në funksionet e mia si botues, si pronar. Lidhur me akuzën motorond atë të ndikimit të paligjshëm, Qili mohoi të ketë pasur takime ndonjë gjyqtar të gjykatës së lartë për çështjen e vrasjes së efektive të Reneas në Lazarat. Ashtu në jetën time asnjëherë nuk kam takuar asnjë gjykatës apo funksionar të drejtësisë për të ndikuar për vendime të ardhshme gjyqësore. Në
pozicionet e mia të shumta si akademik, botues, mik, etj. Unë takoj kategori të ndryshme personash, përfshi dhe njerëz drejtësisë, por në lidhje me këtë nuk kam takuar absolutisht asnjë person. I pyetur nëse kjo çështje ka prapavi politike, Xhili e hedh poshtë këtë artikulim, por thotë se ngjarja lidhet me sistemin e kalbur të drejtësisë. Unë nuk kam asnjë informacion që jam viktime një procesi politik. Mendoj se kemi të bëjmë me cilësinë skandaloze të sistemit drejtësisë së vjetër në Shqipëri. Sipërmarrësi tha se vendimin e gjykatës së Përmetit do ta apelojë, madje do kërkojë edhe dëmshpërblim sipas ligjit. Xhili u arrestua pak ditë më parë me akuza të rënda, por gjykata vendosi detyrim paraqitje. E pas saktimit të masave, gjykata e Përmetit shpalli mos kompetencë dhe dosjen ja kaloi Spakut për hetim të mëtejshëm. Komisioni i pavarur i kualifikimit ka larguar nga sistemi 2 gjyqtar të tjerë të cilët patën probleme me pasurinë. Kryetari i gjykatës së Vlorës Skënder Aluci dhe ish kryetari i trupës gjyqësore të çështjes ndaj Sajmir Tahirit, Erdit Mustafa, janë shkarkuar nga detyra. Me këto vendime shkon në 88 numri i magjistratëve të larguar nga sistemi si pasojë e vettingut. Komisioni i pavarur i kualifikimit ka shkarkuar nga detyra gjyqtarin e gjykatës së posaçme antikorrupsion Erdit Mustafaj, e njohur si kryetari i treshës gjykuese ndaj ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri dhe shumë çështjeve të tjera të gjykuara nga gjykata e krimeve të rënda. Shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit, zotit Erdit Mustafaj. Po këtë fat pati dhe kryetari i gjykatës së Vlorës Skënder Aluci. Shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit zotit Skënder Aluci me funksion gjyqtar, kryetari i gjykatës rrethit gjyqësor Vlorë. Aluci ka qëndruar për 7 vjet në krye të gjykatës së qytetit Breddetar. Gjatë procesit të vettingut, ai kërkoi largimin e trupit gjykues dhe kjo kërkesë nuk u pranua. Me këto 2 vendime ka shkuar në 88 numri i gjyqtarëve dhe prokurorëve të larguar nga sistemi, nga shkalla e parë e vettingut, e cila ka konfirmuar 101 gjyqtar dhe prokuror dhe ka ndërprerë procesin e vettingut për 26 subjekte. Për 8 magjistrat ka vendosur pushim të procesit, për 16 ka përfunduar procesin pa një vendim përfundimtar, ndërsa vetëm për 1 ka vendosur pezullim nga detyra. Vettingu ka 2 vjet që ka nisur, ndërsa në filtr pritet të kalojë rreth 800 gjyqtar dhe prokuror. Ndërkohë në KPA, komisioneri publik ka kërkuar shkarkimin nga detyra të antarit të KLP-s Arben Dollapi, vendimi i cili pritet të jepet në 12 mars. Një laborator falsifikimesh është zbuluar nga policia në zonën e ish restorant Durrësit në Tiranë. Pranga kanë rënë 6 persona, mes cilëve edhe një punonjës i bashkisë së kryeqytetit, vartësi Erion Veliajt. Policia tha se grupi merrte 1 deri në 5.000 euro për falsifikimin e dokumenteve që janë përdorur edhe për udhëtim në vendet e Bashkimit Evropian dhe Mbretërisë së Bashkuar. 6 persona të tjerë, mes të cilëve dhe një punonjës i Bashkisë së Tiranës, vartës Erion Veliajt, janë arrestuar nga policia me akuzën se kishin ngritur një laborator të mirëfillt për falsifikimin e dokumenteve. Të arrestuarit janë Enzo Hysko, 29 vjeç, punonjës i Bashkisë së Tiranës, Agron Hoxha, 64 vjeç, Henry Kurtit, 63 vjeç, Mystym Hysko, 56 vjeç, Valbona Babeni, 57 vjeçe dhe Lirim Shimi. Këta persona sipas policisë kanë bashkëpunuar në kryerjen e falsifikimeve me shtetasit e arrestuar më herët Artor Tahiri, Ermir Staka, Thanas Dodhri, Pajtim Baruti, Vesel Serjani dhe Edmond Rexha. Laboratori i falsifikimeve ishte vendosur në një apartament në pronësi të shtetasit Lirim Shimi, në zonën e ish restorant Durrësit në kryeqytet. Hetimet për këtë grup kriminal kanë nisur në mars të 2019 dhe gjatë mbledhjes së provave është dokumentuar fakti se ata kryenin falsifikimin e pasaportave, patentave, kartave të identitetit, certifikatave profesionale, diplomave shkollore të tjerë. Disa prej dokumenteve falsifikoheshin me qëllim udhëtimin e parregullt të shtetasve shqiptar në vendet e Bashkimit Evropian. Në varësi të llojit dhe rëndësisë së dokumentit, shuma që paguhej ishte nga 1 deri në 5.000 euro. Burimet e policisë thanë se disa nga qytetarët të cilët kanë blerë dokumentet te ky laborator i kanë përdorur ato për të udhëtuar në drejtim të Mbretërisë së Bashkuar dhe vendet Bashkimit Evropian. Në një reagim në Twitter, ministri i Brendshëm Sander Leshaj tha se aksioni është një tjetër goditje ndaj kalimit të palishëm të shtetasve shqiptar drejt vendeve perëndimore. Autoritetet shqiptare kanë nisur përgatitjet për ngritjen e 6 qendrave pritëse për emigrantët nga Siria në rast se vendi do të përballet me një situatë fluksi. Kapaciteti i pritës i vendit përllogaritet në 30.000 persona, ndërsa akomodimi i tyre do të bëhet në vend strehime pranë pikave kufitare në Korçë, Sarand dhe Gjirokastër. Për emigrantët që do të kapen në brendësitë të territorit shqiptar, mendohet që strehimi të bëhet në Elbasan dhe Lezhë. Pas krizës me refugjatët sirianë në Europë, Shqipëria po parapërgatitet për ndonjë situatë të mundshme emergjense. Fluksi emigrantëve në vendet fqinje nga vendet e lindjes pas hapjes së kufirit nga Turqia ka vënë në lëvizje autoritetet shqiptare që po planifikojnë ngritjen e qendrave të pritjes.
Paraprakisht nga ana institucioneve është përllogaritur përballimi i pritës për 30.000 refugjat. 4 institucione shqiptare janë duke diskutuar për ngritjen e 6 kampeve, të cilat mendohen të ngrihen në jug të vendit. Për këtë situatë janë angazhuar emergjenca civile, Policia e Shtetit, Ministria e Shëndetësisë dhe Ministria e Mbrojtjes, ndërsa është diskutuar dhe angazhimi i mjekëve apo mjeteve të logjistikës nga institucione të tjera. Konkretisht është menduar që në proces të Korçës të strehohen 5.000 persona, në Kran të Sarandës rreth 1.000, në Arshi Lengo të Gjirokastrës rreth 5.000, në Gjadër të Lezhës rreth 5.000, si dhe në Elbasan nga 5 deri në 10.000 persona. Pikat e pritjes dhe grumbullimit do t'jenë në Kakavi, Sopik, Qavbot, Rips, Traurat, Leskovik, Shtik, Kapshtic, vend strehime të vendosura pranë pikave kufitare që lidhin Shqipërinë me Greqinë. Akomodimi i emigrantëve që vijnë nga Greqia do të bëhet në Korçë, Sarandë dhe Gjirokastër, ndërsa emigrantët që kapen në territorin shqiptar mendohet të kryhen në Elbasan dhe Lezhë. Aktualisht në kufirin e gjelbër me Greqinë janë ngritur 2 qendra pritëse, një në Korçë dhe një në Gjirokastër. Kriza e refugjatëve u rihap pak ditë më parë kur Turqia hapi kufirin për të lejuar rrugtimin e refugjatëve sirian drejt vendeve të Bashkimit Evropian, ndërkohë që menjëherë pas këtij veprimi, Greqia dhe Bullgaria deklaruan se kishin forcuar masat në kufi. Gjykata e Durrësit ka liruar 2 ish-zyrtar të arrestuar në lidhje me ndërtimet vrasëse në qytetin Bregdetar. Ish-kreuja Luiznit Arben Isaku dhe një inspektori i KMT-s u nxorrën nga qelia me garanci pasurore. Në burg kanë mbetur vetëm 3 persona nga të arrestuarit pas tërmetit të 26 nëntorit. 2 zyrtarë të arrestuar për pasojat e tërmetit të 26 nëntorit kanë dalë nga qelia me garanci pasurore. Ish drejtoria Luiznit Arben Isaku dhe Klajdi Lame, ish inspektori i KMT-s, janë liruar nga burgu me vendim gjykate. Ka qenë gjyqtari Paulin Çeraj që më herët i kishte lënë në arrest me burg, i cili ka pranuar kërkesën për t'i liruar me garanci pasurore. Isaku ula i lirë kundrejt garancisë pasurore 1 milion lekë të rinj, ndërsa Lame kundrejt garancisë prej 1.1 milion lekësh. Ish-kreu e Luiznit akuzohej për shpërdorim të tyre. Arben Isaku është arrestuar edhe një herë më parë kur akuzohej se legalizoi me letra false trualli në zonën e plazhit, por më pas në gusht të 2019-s u lirua po nga gjykata. Ndërkohë Klajdi Lame u arrestua në akuzën e shpërdorimit të detyrës në cilësinë e inspektorit të Inspektoratit Ndërtimor Urbanistik Durrës për shëmbjen e pallatit 6 katësh ku humbën jetën 2 persona. Në qeli pas këtij vendimi kanë mbetur 79 vjeçari Rushdi Gjeka, ndërtuesi informal i Myanmares ku humbën jetën 2 shtetas, si dhe Kujtim Hasa, 53 vjeç, ish shef i shërbimeve në shtëpinë e pushimit të Ministrisë së Brendshme. Prokuria e Durrësit ka ngritur ndaj tyre akuzat shpërdorimit detyrës, falsifikimi dokumentave, vrasje me dashje dhe vrasje në rrethana cilësuese të një ose më shumë personave të kryer në mënyrë indirekte. 9 persona të tjerë ndërkohë mbetën në kërkim për ndërtimet vrasëse që shkaktua 23 viktima në qytetin Bregdetar. Pas një viti rezistencë, banorët e Astirit kanë pranuar në heshtje shembjen e banesave. Policia dhe mjetet e rënda kanë nisur aksionin prej orës 6 të mëngjesit. Familjarët shprehen se janë të pafuqishëm për të reaguar pasi në protestën e parë u sulmuan me gaz lotësiellës dhe u arrestuan. Fadromat e IKMT-s kanë nisur herët në mëngjes shëmbjen e ndërtesave në zonën e Astirit. Forcat të shumta të rendit dhe policisë bashkiake rrethuan 2 akset rrugore prej orës 6, duke mos lejuar kalimin as të makinave dhe as të këmbësorëve. Madje pamjet ju ofruan edhe delegacioneve të huaja që kaluan unazën e re. Tashmë edhe rezistenca e banorëve ka rënë edhe për këtë argumentojnë dhunën e ushtruar në shëmbjet e para. 20 milion euro për 1 kilometër, ku çdo vend të Evropës as të botës nuk ekziston 20 milion euro për 1 kilometër. Unë me gjithë gruan time jam fut në burg, me gruan shtatzon. Unë kom humb fëmin, sa po doli nga burgi gruaja ime, humbëm fëmin, humbëm jetën njerëzore, humba shtëpinë, humba biznesin. Në mbështetje të tyre, ish deputeti Klevis Balliu theksoi edhe një herë se të gjitha familjet duhet të marrin dëmshpërblim. Ato do të pagohen cent për cent me çmimin e tregut dhe të gjithë përgjegjësit që i kanë bërë këtë krim, këtë genocid. Këtyre qytetarëve do të bajnë përgjegjësi dhe do të përballen me drejtësinë. Shëmbjet në këtë fazë u parashikuan për rreth 40 objekte për t'i hapur më pas rrugën zbatimit të projektit të unazës së re.
Shqipëria mbetet e paprekur nga koronavirusi edhe rasti gruas 50 vjeçare e cila ndroi jetë të mërkurën në Korçë rezultoi negative për këtë virus. Task Force njoftoi se deri më tani janë testuar 50 raste dhe asnjë nuk ka rezultuar pozitiv. Gruaja 50 vjeç e cila humbi jetën të mërkurën në Korçë nuk vdiq nga koronavirusi por nga gripi. Kjo u konfirmua nga Task Force pas analizave të kryera në laboratorin e posaçëm në Institutin e Shëndetit Publik. Janë testuar 8 raste të reja në laboratorin e virologjisë pranë Institutit të Shëndetit Publik, të cilat kanë rezultuar të gjitha negativ. Në total, numri rasteve të testuar deri në këtë momente ka shkuar në 50 raste të dyshuara dhe sërish janë të gjitha negativ. Në 24 orët e fundit, në total kanë hyrë 18.030 udhëtar në territorin e Republikës Shqipërisë. Çdo ditë në Shqipëri po testohen raste të reja të dyshuar si të prekur nga koronavirusi, megjithse deri tani nuk ka ende një rast e evidentuar. Sipas të dhënave të 24 orëve të fundit të Ministrisë së Shëndetësisë, në Shqipëri kanë hyrë 18.030 udhëtar, të cilët janë kontrolluar për temperaturën. Në 24 orët e fundit kundrejt 127-ës, numri i telefonatave ka arritur në 1427 thirrje, për të cilave vetëm 32 kanë historik udhtimi dhe prezencën e infeksionit viral respirator. Gjithashtu nuk kanë munguar as telefonatat në numrin 127 për të kërkuar ndihmë, në rast se një person dyshon se është i prekur nga COVID-19. Rasti i Korçës ka qenë një rast kompleks, i komplikuar me edem pulmonare, testuar nga laboratori virologjisë dhe ka rezultuar grip pozitiv tipi A, ndërkohë i testuar dhe për Covid dhe rezultoi negativ. Në mbledhjen e radhës së Task Force-s, qytetarët u këshilluan që të vetë karantohen për 14 ditë, nëse kanë udhëtuar në vendet e prekura nga koronavirusi, apo nëse kanë takuar një person i cili dyshohet se është i sëmurë me këtë virus. Italia mbetet një nga epiqendrat e koronavirusit të ri, ku rritet në mënyrë konstante si numri i infektuarve dhe ai viktimave. Vendi tani po aplikon masa të jashtëzakonshme për të ndalur përhapjen e epidemisë që është ka shkaktuar mbi 100 të vdekur. Italianët kanë nisur përshtatjen me një stil të rjetese, pas masave kundër përhapjes së koronavirusit, që po shënon për ditë afro 500 raste të reja. Në vend numërohen mbi 3.000 të infektuar, ndërsa bilanci i viktimave këto 2 javë është rritur mbi 100. Për të kufizuar sëmundjen epidemike, me dekret qeveritar, shkollat dhe universitetet do të qëndrojnë mbyllur deri më 15 mars. Eventet më të mëdha sportive do të luhen pa tifoz deri në fillimin e prillit dhe janë ndaluar aktivitetet publike të çdo natyre. Usciremo insieme da questa situazione, da questa emergenza. Nga kjo situatë, nga kjo emergjencë, kemi për të dalë së bashku. Kur të marrë fund, do e kthejmë kokën dhe jam i bindur se do të jemi krenar për atë që arritëm si vend, që u përballëm me kuraj dhe vendosmëri, informoi kryeministri italian Giuseppe Conte me një mesazh televiziv. Të njëjtën në vërejt një numër i vogël qytetarësh në rrugët e kryeqytetit, pasi shumë kanë zgjedhur të punojnë nga shtëpia, ndërsa nëse dalin jashtë, janë udhëzuar të evitojnë përqafimet dhe takimet me duar dhe të qëndrojnë 1 metër larg njëri tjetrit, si masë parandaluese për përhapjen e sëmundjes. Në Milano, ku shumica e palestrave sportive janë mbyllur, banorët përfituan nga koha me diell për t'u servitur në parqe. Sëmundja virusore mbetet e përqendruar kryesisht në rajonin verior të pasur dhe të populluar të Lombardisë, në Veneto dhe në Emilia Romagna. Por rastet po rriten në mënyrë konstante në të gjithë kadishullin.